Rritja e menjëhershme temperaturave ka mbipopulluar plazhin e Shëngjinit gjatë kësaj fundjave. Edhe pse sezoni turistik nuk është hapur ende, qytetarët e shumtë mes tyre dhe shtetas kosovar janë drejtuar këtij bregdeti për të marrë rreze dielli, por edhe duke u larë në det. Ky fluks i lartë vizitorësh ka surprizuar duke gjetur të papërgatitur biznesin e zonës dhe pushtetin vendor. Vizitorët thonë se i tërheq bregdeti Shëngjinit, por kërkojnë që të merren masa më herët që t'i paraprihet sezoni turistik. Bëndëshoj se s'bëndë dëndëshoj se më punu sa ma herët, se vitin tjetër nga gjenë ma të përgatitën. Mirë, se gjenë regu, duke të më regu. Kjo është viti i te që vinë herët, muaj maj, që shori është imi, edhe në fund ka shtatori. Unë jam shumë i knaqën, nuk po shoh diçka që është e pa përgatitur, pastrimi me kenë pak ma tepër, me gjithë se nuk ka dotë, është mirë, po ka mujtë edhe ma mirë, si ku në vendet tjera. Njësia administrative Shëngjinit i ka paraprirë që në muajnë prilë sezonit, duke pastruar disa herë bregdetin, por moti i paqëndrueshëm ka bërë që baticat e detit të sillin beturina. Java do të ketë intensitet pune përsa e përket pastrimit të plazhit, me qëllim që gjithçka të jetë gati për çeljen e sezonit turistik, i cili do të hapet fundjavën e ardhshme.